Një ngjarje rënd tronditi himaren mëngjesin e kësaj të shtune ku mbeti i vdekur ndërtuesi 51 vjeçar Niko Goro dhe u plagos motra e tij 57 vjeçe, e cila u përpoq ta mbronte të vëllain. Ngjarja ndodhi rreth orës 9 kur motra vëlla po qëndronin në marketin e kësaj të fundit, ndërsa atentatori që ndodhi në një makinë tip Volkswagen qelloi me breçëri plumbash drejt ndërtuesit. Policia bëri të ditur se autori i krimit është Kliti Leka, 53 vjeç. Ai u largua me automjetin e tij, por pas një orë ndjekje u arrestua në vendin e njohur si Livadhi. Gjatë kontrolleve, agentët zbuluan dhe sekuestruan edhe armët e krimit, një Kalashnikov si dhe një pistolet. Mësohet se shkak i krimit është bërë një konflikt mes Niko Gorës dhe Kliti Lekës për një sipërfaqe toke. Autori pretendonte se biznesmeni e kishte marrë truallin për të ndërtuar dhe nuk e kishte dhënë lekët. Fqinjet e viktimës pohojnë se janë të tronditur nga kjo ngjarje, duke thënë se Goro ishte një person i rregullt. Ka pas konflikte më para, Niko? Jo, njëri shumë punëtor dhe i qetë. Ndërkohë, grupi hetimor mori dëshminë e Kliti Lekës e po ashtu dhe të personave të tjerë për të hedhur më shumë dritë mbi këtë krim.